Hind ibn Utba e kish pas një idhull, edhe një ditë prej ditëve e shef se kë nuk i ban dobi. E shef me logjik të shëndosh, jemi të fol për mendjen e shnosh, jemi të fol për vlerën e moralit, jemi të fol për sebepet e udhëzimit. Thot, ah, kemi qenë, thot, në mashtrim të madh, që s'kemi madhnu Allahun, e kemi madhru një idhull. Shisa shembull i thjesht. Thuhet se 360 puta në Qabe ka pas. Rasulullah a.s. ka dal gadal, i ka shkatru krejt. Në Qabe mos ka puta. Pash Allahun e madh, në shpijat tona ka puta, ku shedini? A kene në puta në shpijat tona? Mi thonë juve, neve na duket shumë në nëshmimin madh, se na e dojmë Allahun dhe pengamberin a.s. Kërkush kryç për neve nuk ka në shpi, kërkush ikona në shpi nuk ka. Unë e sot përdu me përmen vetëm një element, e cila ashtu ndiku në zemrat e fmive, djemve dhe vajzave ton. Një idhull që ashtë e shkatru vlerat më të mdhajat njërzimit. Një idhull që ashtë e shkatru mendjen trive dhe trejave tona. Një idhull që është i shkatru moralin e trive dhe trejave tona. Idhull është definitiv. O man yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwatil wuthqa lan infisama laha wallahu samiun alim. Ata që e mohojnë tagutin, tagut është çdo sen që adhurohet jashtë Allahut, wa yu'min billah dhe besojnë në njohshmërinë e Allahut, ata janë kap për të vërtetën dhe nuk kanë mundësi me thyj. Cili është idhulli që po i largon njerëzit nga e vërteta? Cili është idhulli që i shkatron moralin dhe vlerat? Një idhull që po shkatron çdo vlerë njerëzore sot në mesin ton, po edhe në barë botën. A nuk ka ardhur koha që ne të largohemi nga ky idhull? A nuk duhet na baballart me pas kujdes mi largu fëmijët e ton nga ky idhull? E para ti që ndrojmë muslimant shumë kohë të gjatë. Para këti idhulli muslimant hargjojnë shumë kohë, pre 24 orëve edhe namazin e lan, edhe leximin e Kur'anit e lan, edhe vizitën farefisnore e lan, dikush e le edhe mësimin duke nejtë para këti idhulli. Para këti idhulli që ndrojnë muslimant me orë të shumëta, dhe këj idhull ja u lejon njerëzve me bo haram. Ky idhull i ndalon njerëzit me bën punë të mirë dhe me ardhur në xhami mu fal. Ky idhull i ndalon njerëzit kur thirrë ezanin nuk vin namaz, por rrin kërshja ti idhulli. Ky idhull i largon njerëzit nga përmendja Allahut subhanahu wa taala. Ky idhull po shkatron moralin dhe po ofendon njerëzit, po ofendon vlerat njerëzore. Ky idhull po ofendon muslimant. Ky idhull pi ofendon hoxhallar dhe pi burgos hoxhallart. Ky idhull pi devion njerëzit. E dini shumë mirë për çka e kam fjalën. Idhulli është televizioni dhe rrjetet sociale, që njerëzit janë të lidhë për ta. A nuk është idhull kjo? Qofse ti nuk fal namaz, nuk lexon Kur'an, ti nuk e rrun synin nga harami, ti nuk e rrun bijen dhe evladin tan nga harami, ti që i përcjell serialet 5-6 seriale të ndryshëm, ti, a nuk, je, nuk është idhull kjo? Allahu, a për që këtë punë ty të ka jaratis? Ata që ka i kanë shpik që ta, a i kanë për më të bo ma të ngritur ty moralisht, për më të bo ma intelektual, a është bo dikush intelektual në përmjet televizionit, apo është në nëshmu dhe ka dhonë kryet me qirat i iblisit? Allahu në gjennet i qoftë haxhalar të parë, që kanë thonë se televizor është haram. Dikush mund me thonë haxhë, shkaj të folti, në shekullin 21, në shekullin e teknologjis, shekullin e zhvillimit, ti shka s'din mu fal, ti e shupin prapambetër. Ti shka s'lezon Koran, ti e shumi prapambetër. Ti që rrëdhët sahat në kran, ti e shumi në nëshmu në dy njadhe në heret. Ti s'ki mendjet shnosh, ti s'ki moral, ti s'din vlerën as të Allahot, as të pengamberit, Allah i në rujtë. Kjo është idhulli i shekullit 21. Çdo kohë ka idhuj të ndryshëm. Ato kanë pas Latin, Euzatin, e kanë pas zotnit, zota tjerë. Sot shekullin 21 është qiki zot, qiki idhull që jashtë i mashtru njerëzit. Prandaj, muslimani duhet me pas kujdes. Kjo është një idhull që flet
rregullisht i flet njerëzit dhe i thirr në moralitet dhe në punë të këqija. Kjo është idhulli më i keq. Bile shkejt shejtan të jonë që aty. Edhe i bojnë davet njën i tjetrit për njerëzit për mi deviju dhe për mi shkatru. Prandaj, kjo është një idhull që ka pushtu shumë shtëpi, shumë muslimani ka nënshmu dhe i ka pushtru. Më i keqë është se dalin disa intelektual në për këtynve medjave dhe flasin fjalë që nuk i ka hije. Flasin për një sen që nuk ka ndije. A kini ndëgju në përmjet këtynve me pas program special kanal për tefsir të Kur'anit? A ka ndë një program televiziv të ne, pa dhe ma gjanë, që flet për hadithet pengamberit? A ka dikun që flet ndë një program për vlerën e diturijës, për vlerën e moralit, për vlerën e respektit ndaj prindërve? Apo këto idhuj, edhe këto shejtan, këto media, dhe këto rrjete sociale, në çka po thirrin? Këto thirrin në korrupsion, këto thirrin në tradhti, këto thirrin në kriminalitet, këto thirrin në antivlera, këto thirrin në nënçmim, këto thirrin në mashtrim. Shumica e tyre janë shejtan. Prandaj nuk i jepet hapësirë ndonjë dietari me dalë me thonë ka thonë Allahu dhe pejgamberi, i dhan veshje atënve. Se ato janë smut, veshin nuk mund me ndëgju një fjalë çka është zemra e smut. Pas gjuha se në flet hakun kër e ka zemrën e smut. Fi kulubihim marad, fezadahum Allahu marada. Në zemrat të tyre kanë, qka kanë? Kanë smundje. Ato e në smund, prandaj nuk japin hapsir. Po qka edhe kur të përmendet islami, përmendet si dukuri negative. Islami i qka? Islami terrorist. Islami, qfar? I dhunës. Islami qka? A thir islamin mashtrim? A thir islamin gjakderdje? A thir islamin amoralitet? Apo islami thir në vlera? Por atyre nuk i duhen këto vlera. Atyre i duhen që 6 orë me radhë, 6 filma, po 7 filma, hoxha, po tash është rutin pak, filmat e turqëve. Qato filma, qëfar mesaj japin? Qato filma në gjuhën turke, po flet turqisht, po a i flet turqisht dhe mund me bo kufër, a i flet arabisht dhe mund me bo kufër. Ato janë filma të moralitetit. Ajo është, qka është i deviju 33-at? Pasha madhnina Allahot, një vajzë, 14 vjeqare, 6-7 filma në dit i shiqon, krejt filmat me një karakter, s'ka tjetër, karakter të rëftijës, një grua e cila i ndronë 5 bura për një kote shkurt. Bile, edhe disa babalari për cilin atë, po më vjen tërpë më shprej. Unë e vesh një sen për du me thonë, jo që i fmi të tani shiqojnë ato filma. Kush e ka këtë përgjithsi? E ka prindi. Pasha Allahun që kjo vajzë, nesër, a i donë një bura, a i donë tre bura. Që ki djalë, që ka pimashtraj ka tre vajza, pes vajza, pindraj ka, edhe këj ka mindru. Hoxha, hajde banëm një qa, mas djave, hoxha, hajde banëm talak. Si do këtë interesant, shejtani jashtë të lisë, ka që për natë mindru. A dini pse? Se morali është bo po qavër të ne. A dini pse? Ja kemi dhonë mendjen dhe zemrën shejtanit që ti idhullit. Pra ndaj dutë, në qofse dojna me rujt fejën, duhet me rujt mendjen. Qofse dojna me rujt fejën, duhet me rujt moralin. Qofse dojna me rujt fejën, duhet me rujt shoqërin. Edhe në qofse ne nuk i rujna që të tre sende, vallahi do të shkatërohemi. Prandaj, ne kemi tre dëshmitar okular që garantojnë për veprat tona dhe muslimani duhet me pas shumë kujdes. Me rujt në fëmijët e tanë nga kjo smundje dhe kjo idhulli i madh i shekullit 21. Të ndershëm vëllezër, tre dëshmitarët janë, dëshmitari i parë është toka që neve Allahu na ka kriju prej tokës. Hana prej kësaj tokës, shkelna në këtë tokë, jetojna në këtë tokë, hecmina për këtë tokë, edhe kene me hinë këtë tokë, toka ka me dëshmu, shka kena bona në këtë tokë? A jemi falë, a si mi falë? A kemi bo punë të mira, a kemi bo punë të këqia? Allahu në ka dhonë hapsiren e tokës, me fitu hapsiren e gjennetit. Kohë e përhershme është kjo, kohë e përkoshme është toka, kohë e përhershme është ahireti. Prandaj Allahu në ka dhonë dispozicion,
dhe toka do të dëshmon, ti a ke bën sejdë, nuk ke bën sejdë. A ke fol fjalë të mirë dhe a ke hes në rrugë të halalit apo në rrugë të haramit. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, at dit ajo rrëfen tregimet e veta. Toka ka me fol në ditën kur do dalim para madhnisë Allahut për veprat ne që kemi bërë dhe ka me pas dëshmi. Prandaj, dëshmitari dytë janë melaqet, që Allahu Azza wa Jall i ka caktuar prej shumë kategorive të melaqeve, kiramen katibin. Ata janë melaqet që janë në kujdesin e çdo njeriu, i cili shënon veprat kiramen katibin. Ata janë padyshim ruajtësit dhe janë vëzhgues të njerëzve që i shënojnë veprat që i bëjnë njerëzit. Ti që shiqon mesën e natës haram, ti që ban haram, ti që mirësh me korrupsion, ti që ja upin pasur, ja merr pasurinë me padrejt tregtarëve, ti që i korrupton njerëzit, ti që i nënçmon njerëzit, ti që i ban zullume të ndryshëm, me laçet i shkryjnë veprat tua. Toka është dëshmitar dhe nuk ka mundësi një vepër të vogël me mshef në ditën e kiametit kur do dalësh para Allahut subhanahu wa taala. Prandaj në atë ditë nuk ka advokat lëk. Nuk ka mundësi me të njohshëm se njoh kryetarin unë ose se njoh kryetarin. E njoh gjyqtarin ose nuk e njoh gjyqtarin. Në atë ditë kanë me shkruajt veprat e tua. Thot Allahu në Kur'anin famlart: "Wa kulla insanin alzamnahu ta'ira fi 'unuqihi wa nukhrijuhu lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu mashura." Manshura. Në atë ditë në qafë do të jenë veprat e shënuara tua dhe të mia. Nuk ka mundësi diçka me mohu apo me shtu diçka, po çato punë çka i ke bë, me laçet e Allahut Azza wa Jall ti kanë shkruajt, e kanë motivuar në qafë, e kimë dal para madhnisë Allahut. Prandaj shkruani këto me vepra të mira. Mosh ne me laçet në shkruajnë vepra të mira, po me laçet nuk i shkruajnë veprat e mira, pa i bati veprat e mira. Dhe dëshmitari i tretë janë veprat e tua dhe të mia që ne duhet mi bë për hir të Allahut. Jaume në atë ditë mshelet goja. Në dynja fol, lexon Kur'an, i thir njerëzit në punë të mira, i thir njerëzit në punë të hajrit. Në atë ditë mshelet goja. Në atë ditë ka me fol dora që ka bën mirë, syni që ka shiqu halal, veshi që ka ndëgju halal, trupi që ka bën vepra të mira dhe ka madhnu Allahun. Prandaj edhe toka, edhe melaçet, edhe vepër, edhe trupi jot po dëshmoj ka para madhnisë Allahut. Të ndershëm xhamat, me pas kujdes, Allahu na ka ndëruar me këtë fe, e cila është e vetme e pranuar te Allahu. Ti nënshtrohemi Allahut ashtu siç meriton. Ta madhrojmë Allahun ashtu siç meriton. Ta shtojmë dijen dhe mendjen e shnohesh duke bazuar Kur'an dhe Sunet. Ta ruajmë moralin, hejdijen, vlerën më të madhe të njerëzimit, se s'ka feja ai çka s'ka moral, dhe morali është shkak për hyrjen në xhennet, Allahu nasip na boft. E treta, të bohemi nga ata që lidhemi për hir të Allahut, ta duim njëri tjetrin për hir të Allahut. Për me përfundu, e kanë pyetur Ibn Taymiyyah rahimahullah dhe ka thënë një shembull shumë të mirë. Shembulli i njerëzve që duan për Allah është sikur syni që loton dhe dora. Hoxha, çka ka lidhje syni dhe dora? Kur loton syni, lotin e fshin dora. Po kur dhem dora, e pengon dikon, e dëmton dorën, e shijon dhimbtën, çka bën? Lëtën syni. Prandaj muslimant janë sukur syni me lot edhe sukur dora. Muslimant shumë lot janë të rjedh. Prandaj duhet t'i fshim lotët tona dhe t'a shiojmë. E lusim të madhin Allah, që është një dhe përveç ti tjetër s'ka, Allahut na mëshiron me rahmetin e ti. Allahut na forcon këtë fe, me dije dhe me moral të lartë. E lusim Zotin e madhë, që Allahut na falë gjënahat që i kemi, që i dim dhe që nuk i dimi. Allahut na bashkoft në gjennet dhe në punë të mira, në dynja dhe në gjennet në ahiret.